Sot ishte një ditë e veçantë për të gjithë banorët e Çajlës, sepse shkolla e cila edukoi dhe arsimoi gjeneratat e tëra mbushin 22 vite nga koha e themelimit. Pjesë e festës së shkollës, krahas nxënësve dhe mësimdhënësve, u bë edhe kryetari i komunës së Gostivarit Arben Taravari, i cili erdhi i shoqëruar nga udhëheqësi e sektorit të arsimit Aslian Snopçe. Këta, krahas prindërve dhe banorëve të Çajlës, që erdhën për ta festuar ditëlindjen e shkollës. Të pranishmit me një fjalim rasti i përshëndeti drejtoresha qefsere Sinani Velia, e cila foli mbi misionin e institucioneve shkollore në edukimin dhe arsimimin e gjeneratave të reja. Si çdo vit, edhe si vjet, shkolla jon feston ditën e saj, feston për vjetorin e 22 me radhë. Të nderuar të pranishëm, jemi të lumtur që në dyert të kësaj shkolle kanë kaluar dhe do të kalojnë gjenerata e gjenerata, kurse ne ndjehemi krenar me diturin që e shpërndajmë në përbankat e kësaj shkolle. Jemi ne ata që na pret kjo shkollë dhe jemi ne ata që sakrifikojmë mundin dhe gjersën për të nxjerrë në dritë brezat e ardhshëm të këtij fshati. Gjatë fjalimit të saj, ajo nuk i la pa i përmendur emrat që nuk kanë kursyer asgjë nga vetja për vendin që vulos fatin e brezrave të rinj, por edhe të atyre që sot vazhdojnë rrugën e tyre në edukimin dhe arsimimin e fëmijëve si perspektive këtij vendi. Përgjegjësia jon ndaj këtij tempulli madhështor është e madhe. Por, së bashku me ju të pranishëm nga sektori arsimit dhe në bashkëpunim me ju të nderuar prindër dhe me komunën do t'ja dalim ban. Por, të mos i haruar ata të cilë dorëdhën gjersën e tyre për këtë shtëpi të dijes. Sot, kjo shkollë shpreh respekt të veçantë për të ndjerin zotëri Zendel Jakupi, zotëri Abdulaqim Useini, zotëri Ajvas Useini, zotëri Ismail Aliu, si dhe drejtorin e parë të kësaj shkolle, zotëri Etem Aliu. Me pak fjalë e me shumë respekt për ata që vazhdojnë të investojnë në përmirësimin e kushteve në këtë shkollë, është Fondacioni për Zhvillim dhe Humanizëm të fshatit Çajlë me kryetar zotri Ilmi Sinani. Pjesa artistike e programit filloi me këngën Moj e Bukura Arbëri, interpretuar nga kuri nxënësve të shkollës dhe në nënudhëheqjen e profesor Xhevair Jasharit për të vijuar me dramën Mësuesja e Çmendur, e që në detaje përshkruhej sakrifica e misionarëve të dijes në edukimin e gjeneratave të reja edhe në gjendje të jashtëzakonshme. O tokë që më lasjari bret në teje të një halin. Pra, zënësit e mi, fillojmë nga dalë të përfundojmë notat të që sëmë gjetori të varë. Pika tjera që u prezentuan kishin në fokus arsimin, por këtu nuk munguan edhe poezi dedikuar plagës ton të përhershme, mërgimit, i cili sot ka marrë hov më shumë se kur. Edhe për pasoj, kjo situat por reflektohet edhe tek shkollat me uljen apo përgjysmimin e numrit të nxënësve në përklasa. Festa u mbyll me një koktej rasti ku, si që do zakoni, nuk munguan edhe ëmbëlsirat.